Në një familjet, atje në Gramsh të këture që ka ndodhur kjo fatkeqësi, edhe djali që ka ikur është i familjes Bicaj, janë një familje me të vërtet Bici, janë familje e shkëlqyer, do më thënë, atyre u ka rënë një tragedie jashtëzakonshme, që ta bësh djalin 15 vjeç dhe në këtë moshë, do më thënë, të iki, si kurse edhe familja tjetër, që djali tyre ka bërë këtë krim, përsëri dhe ata janë të vrarë në çdo lloj aspekti. Jo thjesht dhe vetëm që pa e filluar fare jetën fëmia i tyre, dergjet burgjeve, edhe atje, domethënë në vend që të bëhet njëri kriminal, do ngelet gjithë jetën e këtij njollë, nuk e i dot ai edhe këtë masakër që ka parë atje me shokun e vrarë 15 vjeç, fëmijë të dy në çdo aspekt, kur nuk do t'i hiqet nana mendore, psikologjike e tjera na syt ndonjëherë. Pra, kjo tragedi është rrjedhojë e asaj që në këtë vend nuk po ndërtohet shoqëria e mirëkuptimit, shoqëria e qetësisë, shoqëria e marrjes vesh, shoqëria e qetësisë, shoqëria që pjell gjithmonë mirësi, pjell gjithmonë kulturë, pjell gjithmonë marrveshje, pjell gjithmonë tërheqje nga e keqja dhe jo nxitjes të keqes. Pjell gjithmonë antidhun, jo dhun. Në fakt, ne sistemi që ndërtuam dhe këtë e kemi nga politika në radhë të parë, këtë fatkeqësi, këtë nem të madhe, këtë mallkim të madh, edhe këtë gjem të madhe që na bëhet her pas here na përsëritet, kemi na politika, na jo politik agresive që kur herdhe në pushtet, në vend që të vinin si demokratë vërtet, në vend që të vinin me respektim të institucioneve, në vend që të vinin me respektim të pasurisë kombëtare e të njerëzve e tjera me radhë, filluan përçarjen, filluan djegjen, filluan shkatërimin, filluan egërsin, filluan ndarjen e ndyrë, më keq se lufta e klasave, në komuniste e ballist, edhe demokrat, edhe vri e pri, dhuno, prostituo, në vend ligjit, antiligji, jo, me droge e tjera me radhë, me vjedhje, me masakrime të ndryshme, dhe këtë frymë e futën parlament, dhe këtë frymë e futën qeveri, e futën gjithë institucionet e shtetit, këtë frymë e futën polici, se të thëmë polici të vetët ankohesh atje të dhunojnë, e tjera me radhë, dhe një shoqëri e tillë, e ndërtuar, dhe një fare keqe e tillë, që u mboll gjatë këtyre vjetëve, domosdo do të lindin fenomenet kësaj natyre. Pra, ka ardhur koha tashmë që ky vend t'i rikthehet edukimit, t'i rikthehet edukimit në familje, t'i rikthehet edukimit në shkollë, në arsim. Duhet mësuesit e shkolla të marri atributet e vërteta të edukimit në radhëpar dhe jo të shmangjes nga përgjegjësia. Sepse sa del një fenomen i tillë, më njëherë ata që janë në nënkryje të institucioneve të shtetit, qoftë edhe Ministria e Arsimit apo Ministria e Rinisë e tjera me radhë, me njëherë dhe mendja u shkonë dhe thonë, nuk u bë në shkollë, po u bë jashtë ambientit shkollës. Po jashtë ambientit shkollës u bë, po qa roli ka shkolla që të mos ndodhin këto fenomene? Qfa roli ka familja që të mos ndodhin këto fenomene? Qfa roli edhe si e përballojmë neve me edukim, me mirëkuptim, me modele, me literatura, me kulturë në përmjet televizioneve tona, mas medjave e tjera, që të mbildet kjo fryma e paqtimit shpirtëror të këture njerëzve dhe jo e gërsis, jo njerëz prej guri. Këte, do më thënë si e kemi bërë dheri mësot neve. Këte gje, të rinjë tanë, fëmi tanë, nuk po e marrin dot asë në familje, nuk po e marrin dot asë në shkollë, nuk e marrin dot asë në institucionet shtetërore, janë gjitha të dhunshme, edhe janë, do më thënë, në pikpamje të vërtet nxitëse të krimit dhe të kriminalitetit, duke filluar nga parlamenti nxit krimet, që duhet të jetë ndryshe, është organ ligjvus, edhe deri te organet më të tjera të pushtetit, deri te policia,
gjukatat e prokurorit, nxitse të krimit dhe të kriminalitetit, me atë padrejtësit që bëjnë, që nuk japin drejtësi, që s'japin vendime në ato që t'jenë të bazuara në ligjë, por japin vendime si e do interesi njerit apo i tjetrit, si e do politika e mbrapësht, si e duan të korruptuarit dhe kësaj politike, dhe përjedhoj çdo gjë kamzhiku edhe mbi qytetarët e këtij vendi, mbi këta fakir fukarejnë, mbi këta fëmijët që pastaja i besojnë TikTokut, i besojnë atyre banaliteteve që shikojnë në rrjetet sociale, i besojnë atyre filmave me dhunë edhe me vese, edhe ben vesaxhi dhe përjedhoj pastaj pa e menduar se ku të çon kjo rrugë, pa e menduar që me të vërtetë je 15 vjeç, por ky, domethënë, e ke deri 20 vjet burg. Ja do marrësh gjysmën e dënimit 10 vjet, po dizot thot 10 vjet burg për një fëmijë 15 vjeç. Do thot shkatërrim përfundimisht jetës. Çfarë arrite me këtë veprim që bëre? Prandaj, qetësohuni njerëz, qetësohu popull, qetësohu rini e këtij vendit, qetësohuni fëmijë të këtij vendi, se jemi vendi begat dhe vendi i shkëlqyer në çdo pikpamje dhe kemi tjetër kulturë, nuk kemi ne kulturën e dhunës. Edhe ktheuni krahët këtyre horrave të politikës që e nxin edhe e bën varre Shqipërinë tonë. Pra, dhe t'i kthehemi mirësisë, t'i kthehemi mirësisë shkollat, edhe mësuesit e tjera, jo thjesht dhe vetëm sa mrritet rrogën. Po para se të rritet rroga, shiko çapo edukon, shiko çapo nxjerr. Edhe nëse ndodh një krim i tillë, duhet bjerë bomba atje në tërë ambientet e Gramshit, në tërë ambientet atje ku ndodh një krim i tillë, me qëllim që të analizohet të nxjerrin faktorët kush pse u ndodhi kjo gjë. Në këtë aspekt, domethënë ne duhet të bëjmë, domethënë duhet të punoj ky vend, por punohet kur ke edhe në krye të vendit njerëz të përgjegjshëm dhe jo njerëz të papërgjegjshëm siç kemi ne, njerëz që edhe kur humbasin me të njëjtin gjuhë flasin, edhe kur populli thotë qirohuni, ikni sepse e ndyt vendin, ata prapë i ke aty, edhe kur i zembe presh në dorë si hajdut, ai thotë e meritoj hajdutrin që kam bërë, unë thotë sepse je budallati, thotë që më lem mua të shije tjera me radhë, edhe unë thotë me ato para që i vodha dita blej edhe spakun edhe gjukatën e posaçme edhe tërë këta horrat e drejtësisë, atë se ka shumë horra. Drejtësia dhe përjedhoj, pasaj dalin edhe me pa pikën e turpit, delat jaj për gjitha të vrasi që ka bera i huta, që edhe ju e keni dhenë me të drejtët, edhe e keni pasqyruar, atje edhe një popull i tërë zjen e thotë si e nxuar në burgu, dhe i ledeja për turpin e saj, vetë thotë që s'kish bënde kjo gjyqtar, thotë se kjo thotë derisa i e kishtë mbushur kone e para burgimit, do të nëzirë dhe në burgu, dhe se kishtë maruar koha, kështu që është vendimi drejti tia. Po mirë më të plaqin sytë, kjo e paska dhenë vendimin drejt, o i lede, po pa i që i dha gjukimin e shkurtuar, ku që i dha gjukimin e shkurtuar? Një përsëritësi në krime, që ka bërë krime nga më të rendat, do më thënë, e ka bërë vrasje, ka bërë marrëdhënie seksuale me dhunë e gjitha ato krime tjera. Dhe jepet minimumi dënimit atij, kush e dha minimumi dënimit atij? O i lede, këtë hetoti. Në radhë nuk është ky gjyqtar, është dikush tjetër. Thoja popullit, kush je ai tjetri që i bëri tëra këto shkelje? Janë të kapur, janë turbi botës, mirë ky popull ka vuajtur dhe do vazhdoi të vuajë.